Presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel deklaroi në Tiranë se shpresonte që konferenca e donatorëve më 17 shkurt të jetë një mbështetje reale për popullin shqiptar pas tërmetit të rënë të 26 nëntorit. Ai tha se shtylla e parë është domosdoshmëria se si e mendojnë qeveritë e vendeve anëtare të BE-s procesin e zgjerimit dhe reformat e kërkuara me qëllim që ky proces të jetë i besueshëm dhe me leadership politik të besueshëm. Si që e dini, Komisioni Europian para verës bëri propozime për Këshillin Europian në lidhje me hapjen e negociatave për Shqipërinë dhe për Maqedoninë e Veriut. Përsëri do ta kemi këtë debat në Këshillin Europian mbi bazën e propozimeve që do të bëhet përsëri nga Komisioni Europian në lidhje me këtë temë. Dhe ne jemi këtu. Komisioni Europian duhet të jetë i qartë për orientimin që do të bëhet dhe më pas ne do të kemi nevojë që të konsultohen vendet anëtare dhe do të jetë një dialog i fortë, dialog intensiv dhe një dialog për i përgjegjshëm dhe unë si president i Këshillit Evropian do të inkurajoj pikpamjet, afrimin e pikpamjeve do të inkurajoj Komisionin Evropian që të vendosë. Pika e tretë e këtyre përpjekjeve sipas tij është mobilizimi që duhet bëhet rreth tryezës së Bashkimit Evropian për arritjen e një pakti investimesh dhe rritje për Ballkanin Perëndimor, një pakt rritjesh që do të mobilizojë të gjithë sferat e mundshme me qëllim që të inkurajohet zhvillimi ekonomik që është një kusht i rëndësishëm për avancimin e përparimit social ekonomik dhe gjithashtu për të çuar përpara të gjitha bashkëpunimet rajonale. Ndërsa kryeministri Edi Rama theksoi besimin e tij se Bashkimi Evropian do ta mbështesë Shqipërinë për të kapërcyer dëmet e tërmetit të nëntorit, ashtu edhe për ecurinë e procesit të integrimit në BE. Nuk varet nga çfarë themi apo bëjmë ne në këtë moment, por varet nga sa dhe si miqtan në Bashkimin Evropian do të bien dakord për atë që quhet një metodologji e re dhe cila do të jetë qasja e përgjithshme e Bashkimit Evropian. E kam thënë dhe më parë dhe përsëris, në këto kushte, edhe Franca të ishte duke kërkuar të hyjë në Bashkimin Evropian, nuk do pranohej nga Franca. Përpara se sa të bie dakord për si do të zhvillojë procesi. Shqipëria mbetet në pritje të një mbështetje të gjerë më 17 shkurt, kur do të mbahet konferenca ndërkombëtare e donatorëve në Bruxelles për të kapërcyer dëmet e rënda të tërmetit, ashtu edhe në mars nëse do të miratohet hapja negociatave për antarësim të plot në Bashkimin Evropian për të dhe Maqedoninë e Veriut. Tërmeti 26 nëntorit u mori jetën 51 personave, rreth 1000 të tjerë u plagosën dhe afro 15000 banorë të tjerë kanë humbur banesat në shkatrimin e shumë shtëpive, e tani shpreson që shtetet anëtare të Bashkimit Evropian dhe donatorë të tjerë të gjenden pranë në përpjekjen e madhe për rindërtim. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.